Bonsoir, bienvenue à notre émission In Mirë and se erdhët Out. në emisionin ton In and Out, një realizim i albinfo.ch. Sonte kemi shfrytzuar rastin e organizimit të një ekspozite e cila quhet Besa, një fjalë për të cilën do kemi mundësi të flasim më vonë më të ftuarin në këtij emisioni. Sonte pra do të bisedojmë për çështjen e kësaj ekspozite, e cila përmban një kriter të veçantë me që bashkon dy popullatat e cilat parimisht duket se asgjë nuk i bashkon. Kjo ekspozit prek pra një temë të luftës së dytë botërore dhe organizatorët e saj pohojnë se, po e citoj, Shqipëria ka arritur aty ku të tjerat shtetet e Evropës kanë dështuar. Në të vërtetë pothuajse të gjithë refugjatët hebrejnë kanë shpëtuar në Shqipëri, thon organizatorët. Për të shtjelluar këtë temë, i ftuari i sonte quhet Lahoria Kërlin. Ai është drejtori i një agjencie për marketing dhe publicitet dhe ka vendosur të mbështesë këtë projekt duke ofruar shërbimet dhe kompetencat e tij për promovimin e këtij projekti. Mirëmbrëma, Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur në studion ton. Më të hyrë dua të filloj me këtë pyetje. Çfarë përmban kjo ekspozitë që bashkon këto dy popullata? Besa, c'est une exposition. Besa është një ekspozitë që përmban një sër fotografish të cilat tregojnë se si shqiptarët u kanë shpëtuar jetën refugjatëve hebrejnë gjatë luftës së dytë botërore. La Deuxième Guerre mondiale. Ça sont des photos d'une super qualité. Bëhet fjalë për fotografinë në cilësi të mrekullueshme dhe shumë simpatike gjithashtu. Fotografi pra që përfaqëson shumë mirë veçantinë e kulturës shqiptare, një kulturë e cila vazhdon akoma të jetë aktuale në xhirin e kësaj popullate. C'est pas le passé. Je trouve que cette exposition Nuk bëhet fjalë pra vetëm për të kaluarën. Mendoj se kjo ekspozitë është e mirë për shqiptarët dhe hebrejt e Zvicrës, por dhe për zvicranët. Kjo ekspozit mundson një kuptim më të mirë në mes të kulturave dhe në këtë rast në mes të tri kulturave. Për mua ishte shumë interesante të punoj në një grup të vogël. Në fakt është shumë interesant të prezantosh një epizod të historisë krejtësisht të panjohur në Zvicër. Qui est pas très connu en Suisse, ou disons qui est absolument pas connu dans la Suisse. C'est une épisode Është një periudhë që na kujton tmerrët e diktaturave, të cilat nuk kanë ndodhur vetëm gjatë luftës së dytë botërore. Il y en avait pas seulement pendant la deuxième. Ne kemi pasur të tjera përvoja, siç është shembulli i Jugosllavisë. Kjo pra një anë, të në anën tjetër, ne dëshirojmë të tregojmë se populli shqiptar gëzon një histori për të cilën ai mund të jetë krenar. A beaucoup des raisons d'être très très fier de sa culture. Pikrisht, a mund të na shpjegoni lidhjen që ekziston mes shqiptarëve dhe komunitetit hebrejnë në ekspozitën tuaj? Çfarë përpiqeni të tregoni? Bëhet fjalë për një takim mes dy popullatave gjatë luftës së dytë botërore? Çfarë përmban të veçantë kjo ekspozitë? Çfarë mundoheni të dëshmoni? Voilà, comme j'ai dit, il y a beaucoup des intérêts. Mon intérêt Një ekspozitë e tillë përmban interesa të ndryshme. Sa më përket mua doja t'u tregoja diçka të rinjve shqiptar. Por jo vetëm të rinjve shqiptar, por edhe shokëve dhe shoqëve të tyre zvicran. Ju e dini se në klasën e 9 ju mund të gjeni njëkohësisht nxënës zvicran, spanjoll, shqiptar, maqedonas, bosnjak e tjerë e tjerë. De la Macédonie, de la Bosnie, etc. Et puis, moi, je crois que c'est très Mendoj se është shumë e rëndësishme që këta të rinj të shkojnë së bashku me klasën e tyre për të parë një ekspozitë të tillë. Cette exposition, ça donne Mendoj se një dëshmi e tillë zgjon një ndjenjë krenarie, duke ju dhënë atyre mundësinë që t'ju shpjegojnë historinë e tyre zvicranëve, të cilët nuk kuptojnë preardhjen e tyre. Pra është një hap pedagogjik? Është një mjet pedagogjik? Disons le chef de cette exposition, mais Absolutisht, personi më i rëndësishëm në organizimin e kësaj ekspozite është Alain Picher, i cili është një mësues për moshat 15 deri në 18 vjeç. Donne d'école aux jeunes. Kjo ekspozit mund të ndikojë në këtë grup të rinjve shqiptar, të cilët nuk gëzojnë gjithmonë një imazh të mirë. Qui ont pas tout à fait un très bon image. Pra është një moshë që mundoheni ta prekni duke i sensibilizuar rreth kësaj periudhe të historisë, apo jo? Absolutisht.
Ju jeni 4 persona që keni filluar këtë projekt. Na tregoni se çfarë do të gjejmë në këtë ngjarje. Bëhet fjalë për një ekspozitë që do të udhtoj. Ju keni dëshirë të prekni disa qytete zvicerane apo jo? Kjo është një pyetje për të cilën nuk është lehtë t'i përgjigjem. Të paktën kjo është ajo që synoni apo jo? Po, në fillim ne kemi kërkuar për të bërë këtë ekspozitë në 10 qytete zvicerane. Për momentin është e qartë se ne do të shkojmë në Basel, Zurich dhe Bern. Por ka edhe qytete si Ustere apo qytetet e tjera frankofone ku jeton një komunitet i madh shqiptar. Por për realizimin e një ekspozite të tillë kushton shumë para. Dhe ne, 4 organizatorët, nuk kemi shumë të holla. Cette exposition, nous n'avons pas vraiment beaucoup d'argent, parce que ça coûte quelque chose. Ju duhet të dini se një ekspozitë në Bern kushton rreth 15 deri 20.000 franga zvicerane. Nëse ju dëshironi të organizoni një ekspozitë, ju duhet të keni dokumentacionin përkatës, njerëz që do t'ju udhëzojnë vizitorët potencial, po gjithashtu ju duhet të keni materialin profesional për të bërë punën e komunikimit dhe transmetimit përmes shpalljeve, afisheve e tjera. Pra për një qytet sikur Berna apo Baseli, 15 deri 20.000 franga nuk janë shumë. 15-20.000 francs, c'est pas vraiment beaucoup. Por duhet t'i gjetur prapë se prapë. Ajo që ne kemi është puna jonë dhe materialin shumë të mirë të Yad Vashem të Izraelit. Ju keni arritur të mbledhni pak të holla dhe me këtë fond vetë se parashikoni të hapni një ekspozitë në Basel në muajin maj apo jo? On a disons une réserve, c'est ça ce qu'on a. Mund të them se kemi një shumë rezervë që kemi marrë. Comment est-ce qu'on dit reçu? Oui. Deri më tani, kjo shumë na mundson realizimin e 3 ekspozitave. Njëra në Basel, një tjetër në Biel-Bien dhe e treta në Bern. Cette exposition sera, c'est sûr, à Bâle. Une autre sera à Bienne. La troisième à Bern, ça c'est sûr. Këto 3 ekspozita do të mbahen, kjo është e sigurt. Pra këto të 3 janë të garantuara fal fondeve që keni arritur të mbledhni. Por në mënyrë që të rishikuesit tanë të kuptojnë më mirë, ne kemi të bëjmë me një ekspozitë me fotografia, po jo. A mund të na shpjegoni se cila ka qenë qasja për të realizuar një ekspozitë të tillë? Bëhet fjalë për portrete dhe dëshmi të kosovarëve që kanë ndihmuar komunitetin hebrejn, apo jo? Më konkretisht, çfarë do të shohim në këto klishe? On va voir do të shohim gjëra të ndryshme, por më lejoni një korrigjim. Nuk janë vetëm Kosova apo Shqipëria. C'est pas le Kosovo ou l'Albanie. Po, keni të drejtë, ju flisni për të gjithë shqiptarët. Kemi të bëjmë me kulturën shqiptare në gjithë rajonin. Keni të drejtë të theksoni këtë fakt. Mendoj se në këtë rast nuk duhet bërë një dallim. Duhet pasur parasysh se njerëzit e asaj kohe po zhduken. Nuk ka mbetur shumë dëshmitar. Fotografi, i cili është amerikan. I cili quhet Norman Gershman. Po, i cili është një artist i mrekullueshëm, ndër më të mirët. Ai çfarë ka bërë? Ai ka fotografuar dëshmitarët e asaj kohe, apo të pasardhësve të tyre. Ou peut-être du fils d'une famille. Voilà. Ai tregon me kujtimet që kanë mbajtur prej asaj kohe. Për shembull, ka pasur letra që personat kanë marrë pas shpëtimit të tyre, pas luftës së dytë botërore. Letra ku shpreh mirënjohja e tyre, ku i falenderojnë shqiptarët për shpëtimin e jetës së tyre. Pra, aty mund të shohim fytyrat e njerëzve që kanë bërë diçka të mirë, dëshmitarët që kanë shpëtuar, si dhe kujtimet e tyre me shqiptarët. Kur vizitorët zviceran dhe shqiptarët do të shkojnë në këtë ekspozitë, a do të kuptojnë më mirë historinë, a do të shohin vetëm fotografi apo gjithashtu shpjegime dhe tekste rreth kësaj periudhe të historisë? Do të ketë fotografi, tekste, si dhe dokumente të ndryshme. Ndoshta paraprakisht duhet të rikujtoj faktin se Zvicra dhe zviceranët në përgjithësi nuk njohin as pak mirë se çfarë ka ndodhur në lindje të Evropës gjatë kësaj periudhe. Pas vraiment très bien ça qui se passait à l'ouest
de l'Europe. Po, keni të drejtë, njohim mirë historinë e Evropës qendrore gjatë luftës së dytë botërore. Po, pikrisht, e njohim mirë historinë e Francës, të Gjermanisë, Austrisë, Italisë e tjera, por mund të pojmë se kjo mosnjohuri fillon me Austrinë. Mund ta quajmë atë terra incognita. Për shembull, nëse flisni për rajonin ku jetojnë shqiptarët, ose nga vi edhe unë, sepse kam origjinë kroate, vërejmë më njëherë se zvicranët nuk njohin shumë gjëra në lidhje me këtë. Për ta që ka të bëj me Ballkanin, Jugoslavinë, diçka të tillë të paktën. Pikërisht, kemi përshtypjen se ky rajon nuk kishte asgjë të bëjë me këtë çështje. Unë mendoj se kjo ekspozitë do t'ju tregojë zvicranëve një copë të Evropës që nuk është shumë mirë e njohur. Kemi imazh në kokë, por nuk e kemi të qartë se për çfarë bëhet fjalë. Po, gjithashtu nuk njohim mirë rolin që ky rajon ka luajtur në këtë periudhë. Po, absolutisht. Pendant la Seconde Guerre mondiale. Ju e dini shumë kur flisni për historinë e shqiptarëve. Shumë kusht nuk e njeh figurën e Skënderbeut. Po, na tregoni, përse dëshironi të shkoni në çdo qytet të Zvicrës? Cila është qasja? Ju dëshironi të takoni publikun e çdo rajoni zviceran dhe jepni përshtypjen se doni që të kuptojmë patjetër këtë çështje. Chaque région suisse, on a l'impression que vous voulez absolument qu'on comprenne. Është e çuditshme, aq më tepër kur dim se në ekipin tuaj nuk ka shqiptar. Unë shpresoj akoma se ndoshta me ndihmën e këtij emisioni do të arrijmë të realizojmë të gjitha ekspozitat e parashikuara. Pse është kaq e rëndësishme? Sepse nuk duhet të harrojmë se shqiptarët janë pjesë e Zvicrës. Ata janë 5 herë më shumë në numër se retoromanët e Zvicrës. Nuk I njoh saksisht shifrat, por besoj se ka afro 150.000 shqiptarë në Zvicër. Jo, më shumë, afro 250.000 veta. Ndërsa retoromanët janë vetëm 40.000 veta. Pra, shqiptarët përbën një pjesë të madhe të popullatës dhe janë pjesë e shoqërisë zvicrane. Vetëm për këtë fakt, është me rëndësi ta njohim këtë popullat. Dhe kjo sjell një ndriçim mbi një periudhë të historisë së tyre, apo jo? Si dhe të kulturës së tyre. Pra është një projekt shumë I rëndësishëm për ju dhe varet nga mbështetja që ky korr. Cilat janë mbështetjet që keni gëzuar deri më tani? Kush ju ka ndihmuar konkretisht? A doni me të vërtet ta dini? Po, patjetër. Ne jetojmë në një kohë gjatë së cilës çdo gjë shkon shumë shpejt. Është shumë e vështirë të gjejmë kontaktin me njerëz të duhur. Për shembull, gëzoni mbështetjen e ambasadave. Njerëzit në mënyrë individuale janë të kënaqur të ju mbështesin, por kur shtrohet pyetja financiare, duket që përgjigjja nuk vjen më njëherë. Askush nuk mohon faktin se ky projekt është interesant. Por kur shtrohet pyetja e të hollave, atëherë bëhet një problematik. Por kjo dukuri e mospërkrahjes financiare nuk prek vetëm komunitetin shqiptar. Kjo gjë prek dhe komunitetin hebrej në Zvicër, e cila nuk ka treguar një interes të madh. Po, ju deri më tani keni ambasadën e Izraelit, të Kosovës si dhe të Shqipërisë, të cilat të paktën japin mbështetje në tyre, apo jo? Po, ambasadat janë shumë të sjellshme dhe na japin këshilla. Justement, en parlant des ambassades. Pikrisht me qëra fjala për ambasadat, ju propozoj të ndjekim intervenimin e ambasadorit të Republikës së Kosovës në lidhje me këtë çështje. Ta ndjekim. Pari duhet theksuar se sigurisht që kjo është një ekspozitë shumë e rëndësishme për imazhin e shqiptarëve, imazhin e Kosovës dhe të Shqipërisë. Kjo po bëhet në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës, ambasadën e Shqipërisë dhe ato të Izraelit. Ka pasur disa takime që janë bërë mes ekipeve të 3 ambasadave. Duhet theksuar se qëllimi I kësaj ekspozite është që t'i tregojë opinionin zvicran se shqiptarët e Kosovës dhe të Shqipërisë gjatë luftës së dytë botërore në kohën e pushtimit nazist, në kushtet më të vështira, në kushtet të rënda të një varfërie të thellë, kanë ndarë gjithçka, kanë sakrifikuar dhe kanë mbrojtur dhe shpëtuar jetën e qindra familjeve hebraike. Duhet thënë gjithashtu se numri I hebrejve në Kosovë dhe në Shqipëri pas luftës së dytë botërore ishte më I madh se ai që ishte I para luftës, gjë që tregon vetmohimin dhe sakrificën e popullit tonë. Ky
ky projekt ka mbështetjen e komunitetit shqiptar këtu në Zvicër. Është e vërtetë se ne si komunitet ndoshta jemi pak të ngadalt, por unë jam i bindur se komuniteti do të mobilizohet. Ajo është duke u mobilizuar. Ka iniciativa gjithnjë më shumë private që vijnë nga qytetet dhe kantonet të ndryshme për të bërë rezervimin e sallës, për të vënë në dispozicion logjistik për aparaturën që duhet, dhe unë dua të them ta përsëris edhe këtu se është e pakuptueshme dhe ndoshta ne nuk mund të rrim dar kryq dhe indiferent ndaj një projekti kaq të rëndësishëm që organizohet, po them, me nismën e palës izraelite. Është populli i Izraelit, shteti i Izraelit që jep mirënjohje popullit shqiptar për këtë gjest, për këtë akt të lartë që kanë bërë shqiptarët gjatë luftës, kështu që mobilizimi duhet të jetë patjetër në nivelin e duhur. Thashë së pari ne kemi pasur takime, kemi krijuar konceptin e këtij projekti, i cili përfshin debate, ekspozita fotografish, shfaqje filmave dokumentar, njëherë ka pasur zotime për angazhime logjistike dhe financiare. Unë mund të flas për ambasadën tonë, e cila duke parë rëndësinë e këtij projekti kaq madhore për ne, për shqiptarët e Kosovës në Zvicër, për shtetin e ri të Kosovës, ka marrë zotime financiare, kështu që mund të konfirmoj që qeveria e Kosovës ka ndarë një vlerë prej 10.000 euro. Unë them gjithashtu se pas këtij projekti, pas kësaj ekspozite që do të shfaqet në disa qytete të Zvicrës, imazhi ndaj shqiptarëve këtu në Zvicër nga një pjesë e opinionit zvicran, e cila është ende skeptike dhe ka paragjykime, do të ndryshojë për të mirë. Ishte pra ky intervenimi i zotrinj Naimalës ku shihet se ambasadat vlerësojnë një projekt të tillë, të paktën simbolikisht dhe financiarisht. Që sa kohë keni filluar organizimin e këtij projekti? Tani mbushim një vit. Ne kemi filluar në pranverën e vitit të kaluar. A ju ka mbështetur shumë popullata shqiptare në Zvicër? Ju më treguat se keni organizuar një mbrëmje me biznesmen shqiptar apo jo? Kemi bërë takime të ndryshme, për të mbledhur fondet. Ndoshta unë t'ju them diçka. Nëse shikoni në faqen tonë të internetit, ju do të vereni se ka personalitete zvicrane shumë të njohura që janë shtresat e ndërmarrësve. Très prominentes, connues, qui sont dans le... Ka politikan të njohur, si që është zonja Dreyfus, e cila ishte këshilltare federale. Et puis, je crois que c'est... Dhe unë mendoj se këto personalitete kanë bërë shumë që ky projekt të bëhet i njohur. Prandaj edhe kjo ekspozit ka pasur një jehun të madhe. Por deri tani nuk kemi filluar akoma, sepse ekspozita e parë do të mbahet në prill apo në maj në Basel. Jusqu'à l'instant. Mais on n'a pas vraiment commencé encore, hein, parce que la première exposition aura lieu au mois d'avril ou mai. À Bâle. À Bâle. Po, pikrisht, teleshikuesit do të kenë mundësi të gjejnë në faqen tuaj të internetit të gjitha datat e caktuara për të paktën 3 ekspozitat e para. Alors pour que cette exposition soit réellement une exposition. Çfarë ju mungon për të bërë që kjo ekspozitë të hapet në 10 qytetet e parapara? Ju keni bërë kërkesa, keni korrur premtime, por nuk keni akoma fondet e nevojshme. Si mund të bëjnë teleshikuesit tanë nëse ata dëshirojnë të japin kontributin e tyre? Çfarë duhet të bëjnë ata për t'ju shprehur dëshirën e tyre për të ju ndihmuar? Alors je peux vous donner deux réponses. Il y a une réponse. Unë mund t'ju jap 2 përgjigje. Njëra është përgjigje tipike zvicrane. Voilà, Neve na duan të holla. Unë mendoj se është në interesin e shqiptarëve dhe hebrejve që të na ndihmojnë financiarisht. En Suisse, de nous aider avec des finances. Mais ça c'est la réponse suisse, hein. Por kjo është versioni zvicran. Ekziston dhe përgjigje tjetër, të themi shqiptare. C'est pas l'argent seulement. C'est une autre chose. Mbështetja nuk shprehet vetëm me të holla. Unë kam shpresë që për shembull klubi shqiptar i qytetit Uster të ndërmarrë iniciativën vet. Albanais de Uster, hein? La communauté albanaise dit hey, duke thënë se do ta organizojmë vet një ekspozitë të tillë. On prend les risques. Alors, po rrezikojmë, do të rezervojmë sallën, do të flasim me gazetarët lokal, do të flasim me stacionet e radios lokale, do të ftojmë shkollat, pra do të bëjmë organizimin. Pour ça. On va inviter les écoles. Alors de faire l'organisation, le travail. Parce que moi je trouve ce travail. Sepse unë mendoj se kjo punë ka vlerë shumë më të madhe, sepse është gjithashtu një lloj integrimi, pra bashkëpunimi. La coopération.
Por gjithashtu është një kontribut njerëzor konkret dhe ndihmon në integrimin duke zhvilluar kontaktet. Po, besoj se është një projekt që ja vlen, sepse me tashme mund të fitojmë. Que gagner, on peut que gagner. Pra kjo ekspozitë është shumë e veçantë dhe rëndësishme. Kur flisnim pak më herët, ju më thatë se edhe për Zvicranet është interesante, sepse kjo i ndihmon të shohim në mënyrë më të gjallë historinë. Ju patët të përmendur gjeneratat zvicrane të cilat nuk kanë njohur luftën. A doni të na thoni diçka më shumë? C'est pas seulement les Suisses vivants, c'est aussi les Suisses depuis. Nuk vetëm zvicranët e sotëm, janë të gjithashtu zvicranët që nga viti 1848, të cilët jetojnë në paqë dhe që nuk mund të arrijnë të kapin, të imagjinojnë, dhe kjo shihet në iniciativat që kemi këtë kohë. Nuk të imagjinojnë se çfarë do thotë të jesh refugjat. Il comprend pas ces tragédies, hein, ces tragédies. Et puis Nuk arrin të kuptojnë një tragjedi të tillë. Dhe kjo tragjedi nuk është një teori, është një realitet në mbar botën. Para 20 viteve, ne kemi parë këtë në Kosovë, në Bosnjë. Pra dim se për çfarë po flasim. Pra po e përmbyllim këtë emision me këto fjalët tuaja, duke shpresuar se të gjitha personat që janë të interesuar do t'ju kontaktojnë në faqen tuaj të internetit, besavizlese.expo.ch, ku aty do të gjeni të gjitha informacionet për të sjellur ndihmën tuaj, qoftë ata që janë në nivelin komunal, kantonal apo rajonal. Neve ndërsa nga ana jon ju urojmë sukses në realizimin e këtij projekti dhe ju falenderojmë për prezencën tuaj. Merci beaucoup. Merci. Faleminderit dhe natën e mirë.